Mirë se erdhët në Prizma. Kur e shohim një skulpturë, një shtature në shesh, ajo flet me neve, sikur që ne flasim me të. Flet për një të kalume, për një tashme, edhe flet për një të ardhme tonë. Kështu që konsumimi i tyne ose komunikimi me to na edukon nëse ne dojmë dhe mund edhe ne pastaj të vendosim edhe një komunikim të ndërsjell. Jemi në atelin e akademikut Luan Mulliqi, i përket gjeneratës të parë të skulptorëve në Kosovë, ka qenë diku për 10 vite udhëhersi galerisë të arteve të Kosovës, është autor i kësaj monografie, që përmban 300 vepra pamore, edhe që në përmes ty në shpjegohet edhe një lloj historie në 300 pamje e Kosovës. Profesor, mirë se erdhe në Prizma. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Penisi me këtë monografi, do më thonë, është një monografi voluminoze. Monografit zakonisht kanë rolin e një paraqitje, një rezumeje të një historie në një zhanër caktum, kjo është tek artet pamore. Në fakt, qka përfaqësojnë këto 300 pamje të Kosovës në format të ndryshme prej individve të ndryshme? Po, që them realisht, është shumë rëndësishme e ditë piknisin, kure kemi fillu këtë monografi. Zbashku me drejtorin e galerisë kombëtare Gzim Qendro, një kohë kur kishim një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë mes dy galerive, kishim vendosur që ta bëjmë një letërim njoftim, apo më mirë me thonë një prezantim të krijimtarisë pamore, të artit pamor në tërsi, pra një monografi e cila do t'i përfshinte ndikon rreth 100 artist më të mirë që i kemi të artit pamor. Dhe natyrisht që pas shumë muajve diskutime, nuk kishim mujt marrë deri te përfundimi, pra, konceptual, si do të duket, sa artist duhet t'jenë nga Kosova, sa ndaj. Dhe rastisht e kishim ra në kontakt me mbretneshën Suzana, gruja e mbretit Leka, atër, e cila ishte historian e artit, pra me një ekspozitë ishin taku atje në Tiranë, dhe pas të eftova dhe onës i drejtori i galerisë këtu në Kosovë, dhe lutëm që në ndihmoj pra në përpilimin e kësaj monografie të artit të shqiptarë, kështu gjithë përfshirës. Dhe ajo thatë që nuk ka mundësi me bo, përshkak që në atë kohë ishte smutë, na nuk e dishëm, kështu pas kancer. Dhe kështu që e vendosa që unë e vetë të bojë. Pra, dhe natyrisht aty janë të prezentu me veprat më të mira spari të artit shqiptar, që është punu, Shqipëria dhe në Kosovë, dhe natyrisht me një koncept veçantë, pra një koncept kështu specifik, cilën unë e kom quajtë, apo e kom shfrizu me të ndrejtë, si drejtori i galerisë, kom shfrizu ku janë prezentu gjitha ato veprat të artit pamor që janë ekspozu në galerinë e arteve të Kosovës mrena 5 viteve. Pra, në koncepti është e. Ka artiste dhe, jënë gjithë artist ma eminent. Kush do mërën aty në 5 vjeqarit, është këto? Jënë po, jënë këta spari artistit ma eminent komtar, por ka dhe aty të ndërkomtar, cilët kanë ekspozu për mes ekspozitave të ndryshme. Ndërkomtare që ne i kemi organizur në Galerinë e Arteve të Kosovës. Pra, kjo është një koncept kështu që unë atër e kumbu. Oshtë edhe pjesa dytë, cilën të ndrejten ma vonë, nuk e kom votu, një arsui që edhe i kaloj pak koha. Mirë, po si dhe qëftë ka me jetë një dokument. Konkretisht, ka flet kjo galeri, kjo monografi për, jo vetëm për galerin e arteve, po për Kosovën, për shëshnin kosovare. Kur dikush e merë në dorë i huj, se përshkak se kjo është edhe shqipë dhe anglisht. Po t'jo them diçka, spari është një prej botimeve ku është shqit në mija kopje, gati 4.000 kopje në shqitë. Dhe është bëtu me një moment ku kemi pas
shumë pak prezentime për kulturën kosovare këtu në Kosovë. Fatkesisht kam jetë me vetëm një monografi edhe prej galerisë kombëtare, por edhe prej institucioneve tjera, pra, shka janë të teatrit, shka vërtet teatri ka dalë që ta zhvonë një farë monografie, mirë për shumë vite ka qenë vetëm një që ka prezentua artin e kulturën kosovare kështu, me një thekë zveçante arti pa morë. Por në parathanje të monografisë, cilën të thëmë drejtë një pjesë redakturës e ka bëhë dhe Ismail Kadereja, me qenë se, ku pas dëshirë që dhe ajte epë një mendim. Êshtë edhe me një parathanje. Êshtë edhe parathanje në ka shkru. Êshtë prezentu e gjithë situata, pes vjeqare, dhe me thonë pas lufte, e kulturës kosovarë. Me gjitha ato pengesa, zhvillime, me gjitha ato rëndësi, por edhe problemet të mëdha të trashëgimisë kulturore, presionet, vizitat e ndryshme, duke fillu prej Kofi Ananit e Solanës, e Kadarejës e shumë intelektualve, por edhe të shumë ta që i kështu organizimit debateve që i kemi pasë mëra në hapsirës galerisë, në cilën atë kohë pra i këshëra një barë për më umarë edhe me diplomacinë kulturore, nëse mëjnë e thonë. Por edhe me një të themë kështu me disa beteja që i kemi pasë atër me unëmiku në lidhje me pengesat dhe zhvillimin e kulturës në ato vite, me atë fështira të thamë drejten për kulturën edhe artin kosovarë. Në vitet e 70-ta, kur ju jini student, 73, dhe me thonë, Kosova është në një gjendje shumë të varfër, përgjithsisht e marë, edhe me u marë me skulptur për atë kohë, për atë kontekst kohor, është kogja loks. Qysh vendësët kështu në skulptur? Po, të thamë, Pari duhet nëmë që vitet e 70-et kanë qenë një vitet jashtëzakonisht optimiste kështu, edhe për kulturën, por edhe për arsimin kosovar. Kështë i fillu të krijohet një, nëse mëjmë e thonë, një nivel i intelektualve, nëse mëjmë e thonë, cilë të në mënyrë bukur agresive kështu, edhe kultivojshin, po edhe përcelnin artin edhe kulturën atë kohë. Pra ishte viti për 73-74, kur formu Akademia e Arteve të Kosovës. Dhe po, gjenerata e parë, mbledhë dhe një numër jashtëzakonisht interesant studentve. Mendoj që ka qenë për gjenerata e matë mira që ka dalë, me qenë se kishim profesorë edhe nga Tirana, nga Beogradi, nga Ljubljana. Pra, me qenë se nuk kishim ku adërton drejt për zrejti këtu, sepse nuk kishin tituj. Nëse mëjmë e thonë në atë kohë për profesorë, për ligjë rusë, për docenta. Por ishte edhe një entuziazin me adhe i studentve, cilë të drejtën fillun me e kryu një farë bazë kështu. Te kolegë tjerë ka qenë problem jashtë zakonisht i madhe, ajo që ka pyjtë ti, me qenë se vishin prej pozitave të ndryshme shëqërorë. Për unë për mu nuk ka qenë do një problem i madhe, me qenë se e kisha agjen njërin prej pionerve pra. Të artit pa morë muslimin, po, por para muslimit kom pas edhe këta gjallar tjerë, nëse mëjmë e thonë, cilë t'jenë marë kërësisht me kostumografi, kanë qenë rëba qepës tjerë zakonisht një oftën. A ka pas ndikim në punën në juj muslim Mulliqi? Po, mendoj që ka pas ndikim për një arsy që unë e kur kom arë si i ri këtu, dhe më thonë shkollë mesme në Kosovë, kisha atërë, thonë isha registru në shkollën e mesmit mjekësis, drejtimi i dentistëve. Kisha najtë me mujtë tanë në ateljet muslimit, ku frekventojshin artistë të mëdhajtë, dhe me thonë, jo artistë të mëdhajtë, po përthuj se gjithë të artistë të gjeneratës arë që i quim në dhe Gjelosh Gjoka, dhe Taremra, dhe Rëgjeferi, dhe gjithë. Dhe të më drejkë, më duke qenë atë ambijentë si duke të aty edhe ku marë atë si me thonë, dëshirën e parë për më umarë me artë. Dhe natyresht më ndeja dhe si teknikin dhamve, këm pa kryu një... Precizitet. Edhe precizitet, por edhe një koleksion dveçantë, kështu dve prave dvogla, në guri të i punu me ato borerat që qujem natës të matulogve, edhe
Kur shkova në provim pranus, atër ishte Kristaç Rama, profesor Kristaç Rama nga Tirana. A I me ndoj këtë që I kam talent kështu. Babaj kryeministrit e Tirana. Babaj Edit. E keni pas... Ishte profesor, po, nga Tirana, I zbashku me Montaz Ramin. Montaz Rami është një prej skulpturëve më të mirë, skulpturave të cilat I kemi jashtëzakonisht prezente këtu në Kosovë, të fillu prej skulpturës. Adem Jasharit, shumë përmendoreve të tjera. Pra, nuk ka qenë ndonjë problem për mua më marë, problemet kanë fillu më avonë, mas I kumë I në akademi, ka do të orientorë si do të gjithë. Ju, pastaj, vazhdoni akademi në për skulpturë në Beograd. Masterë. Po, edhe që du të thëmë është, keni shumë takime me artista asoj kohë, që ishin, do më dhonë, AIK e artit në Jugoslavi. Keni pasë edhe mitësi me Danilo Kish, që është interesantë. Po, që thëmë drejten, po, me Danilo Kishin, po, kom pas kontakte, natyresht për mes Farukut e Bekimit e këtyne, dhe më thonë që ishin një asje, po, aja që do ashtë ta me thonë, nuk jam ndoni, kështu, ndoni romantiki I atë një se asa I kohë, me thonë drejten. Po, jo, nuk po flasim për nostalgjin e kohës, po flasim për... Nuk jam nostalgjik mirë, po, me gjitha to, ajo ka qenë një forme socializmit shumë liberal, kështu, të thëmë drejten. Një mundësi për shqiptarë. Një mundësi, po sa që është ato vitet atë 70-ta, po aty ka qenë, duhet të them që atëherë Beogradi ka qenë një qender ndërkumtarë kështu artit, po sa që është modern. Dhe kum pas fat që aty në një ona për qendra më tërmëta ka qenë SKS-i, qendra kulturore e studentëve që quaj, ku fërgretonin artistet më të mëdhaj botënorë. Dhe naturisht aty kom taku për shamëll Goran Gjorgjevicin, I cili sot është njëni prej artistëve apo kuratorëve ma të mëdhaj të mëmes, dhe më thonë, galerisë në muzeumit modern të New Yorkut, I cili është I Prishtinës, me cilin isha një ofqyshën Prishtinë. Po kom taku dhe artistë të mëdhaj si shamë Marina Abramovice, e cilja është sot njëni prej të parave në botë, cilë vas takimit që kemi pas bashku atër, dhe një kohë shumë të mirë që kemi kalu. Kështë shprejt dëshirë marë dhe në Kosovë, kështu me vizitu dhe Kosovën, dhe kemi qenë bashku. Pra, kanë qenë disa kontakte, kërësisht me artin pa morë. Por në duhet të them që një numër I madhë intelektuale, përsa që është aktorëve, që të më drejten, kanë qenë... prezent në Beograd, si Bekimi e Faruku. Për atë ko, Beograd ishte qendra e njerëzve që jetoni në Jugoslavi. Po, në Jugoslavi. Dhe natyrisht që duke frekventu në ato vende kështu, ko atë arrin, kisha taku dhe Danilo Kishin. Danilo Kishin kishte një simpati, jashtëzakonisht madhe për muslimin, si piktor. Por ishte edhe një adhurus I madhë I shqiptarëve. Dhe natyrisht, ma ato imazh tine, I cili ka qenë një bohemi vërtet, të mdrejten e që ma vonë u bodhën një mik I madhë I ka dares, po sa që është mas botimit... Ku shvendusët edhe në Paris? Në Paris, po. Atëherë po, kum pas edhe me ta, me knatësi dveçantë, për në kemi ndajtë me dhe me Danilo Kishin. Këtu po shumë skulptura, edhe këtu në këpsht ka skulptura masive. Tash, na I shohim këtu dhe e shohim dikimin e juj në këtu skulptura, dhe me hëndë. Një guri që t'i jepë formën e caktume. Ta shështë edhe një anë tjetër. Cilë është ndikimi këty në skulpturave të kjo? Atë kanë gëdhendë edhe këto ty? Po është... A ka ndikimi edhe guri të kë skulptori? Po edhe materiali ka jashtëzakonisht një ndikimi jashtëzakonisht madhë. Ndrejten. Aja që ka është më rëndësi është me cekë, se unë I përkas artistëve cilë të ma shumë besojnë në anën konceptuali dhe ato përmbajtësore të artit. Pra, më varësisht prej materialit, do më thonë, është fjalla guri, është fjalla bronzë, është fjalla akrilik, apo ndonjë material tjetër. Lënë.
Atëherë në bazë të asaj e krijoj edhe konceptin. Pra, dashtës dashtë, materiali ndikon drejt për drejt në fillim të krijimtarisë, në fillim të krijimit të një ideje, një bucete. Sepse koncepti edhe materiali janë jashtëzakonisht lidhur. Për shembull, derisa në art të tjera, ju që jeni në shkrimi apo në letërsi apo në film, apo në zhanët të shprejave tjera të artit. Keni mundësi të shprejes matë madhe, të se cilis ide. Ne në skulpturë disi jemi të kufizum. Sepse edhe në pikturë, por edhe në letërsi, por edhe në film, ti mund të paraqesish andrën, apo si koncept. Fatkeqësisht e ne skulpturë nuk mujmë paraqesh. E mora vitë si shembul. Po sigurisht që ka edhe tjera. Andrat për herë të parë është paraqitur në formën tridimensionale, kur ka dalë materiali ta quaj kështu i akrilikut. Ku përmes vizatimit, akriliku pra është një material si xhami i tej dukshëm, 99.9%, ku përmes vizatimit aty kanë mujt me e shprej një kompozicion neural. Po, e cila ka përraqit andrën, s'paku o ke vrejt kështu, ashtu si qyshe kemi përshanë në pikturë. Po në skulpturë dhe e tash nuk kemi pas në një forën tridimensionale që e përraqit andrën. Pra, është e vërtet që ndikon materiali, është ndikon materiali të konceptet tona. Mu për ato, para se të konceptohet një vepër arti që ka përmbajtje, atër duhet kesh parasysh edhe materialin cilin duhet të realizohet. Po, vetëm se në këtë rast, për shembull, skulpturat të tilla, skulpturi kur e ndërton një koncept, a e ka në mendje edhe publikun, ata që do ta konsumojnë atë vepër? Tash, varet me të ndrejt pak edhe prej artistëve. Varet pak prej artistëve. E dikton edhe ideja këto? Po, e dikton, jo. E dikton ideja, por puna parë është me të ndrejt që dhe e tash si mas historisë artit, apo prej asaj që une ku mujt me prejt me të ndrejt, me qenë se tash më bërë më shumë e shumë decenë në artë. Nëse artisti me ndonë, si do të kupton publikun, me kom fjallin të arti, pa morë, ka me qenë problem bukurin madhë. Është problem. Është për një arsye thjeshtë, sepse edhe arti pamore ka gjunë vetë, gjunë e simboleve, që ne e quajmë. E tash. Sidomos e ka këtë. Po, është kryesorja, do më thonë, është një shprehje, si kur Morzeu, që është gjuha e telegrafit, tatit, nëse ajt nuk e ka një bazë të informimit në lidhje me atë gjuhë, të më drejtën, është pak problem me o kuptu. Mu për ato edhe kemi një numër të matë të... Nëse si kupton simbolit, nuk e merë dhe mesajën. Nuk e merë mesajën nga arti përmbajtësore, kom fjallën, sepse kemi artë që nuk ka dhe përmbajtën, në tonë është për vete, kështu. Në cila, përshanë artistis, shak kokën për ato, do të kuptaj dikush, a nuk do të kuptaj. Mirë, po të arti përmbajtësoj, pa tjetër kjo gjuhë, do më thonë, kjo gjuhë duhet të njifet. Është një rast që ne përmendim artistë për shkak të Picasso, kur ka shku një grua dhe i thotë, mërë thotë unë s'pe kuptaj, thotë qëtë pikturë, po thotë, kjo pikturë ka gjuhën e vetë, po thotë, qërë gjuhë e ka kjo, thotë unë s'pe marvesh. Edhe i thotë, zoj, a di kinezisht? Aja thotë, jo nuk di, e po thotë, aja gjuhë thotë egzistani. Pra, më dhënë duhet me pas një para përgatitje kështu, për me mujtë me e kuptu. Dhe më varësisht, prej asaj para përgatitje të vizitorit, ose artë dashësit, atërë artë ma letë mundët me u dëshifru një vepër e artët. Përshamë, e kemi raste jarë zakonisht shpeshta, lidhje me këtë, po përshamë të ne gjua simboleve, apo simboli maj forti që ka metë në artën pamorë, është të plumbi me dek të linit, që është marë nga Biblia, të arka në osë. Dhe ajë simboli plumbit,
apo ndoshta për ata shikues që nuk s'kan një urim jap për jo për arkën e Noës, por për mesazhin e plumbit, është interesant se kur Noa dërgon plumbin apo zogun e dërgon mas shumë shumë muive kështu të përmbytjes, dërgon me këqyra ka diku në tokë. Apo edhe kur zoku mas sa ditë kthehet me një degë të lirit të ngojë, apo në sqep, apo, si ta quim. Atëra është simboli më i fortë që mundu të më gjithë në gjuhën e simbolën, në artin pamor, sepse zogu të mos ditë me folë, me i tregu që i ka tokë dikun, a kretë që ka mujtë me bëhe, ka këput një degë drunit, aty ku ka dru, aty ka, dhe më thonë, edhe tokë. Edhe mu, duke qenë prej simboli më të fortë atë artin pamor, aja më ndërë është marrë dhe për kombe të bashkume për asë një simboli paqës e qka djone. Qa për du me thonë, është një gjuhë cilën duesh me pas një informacion për me mujtë me e kuptu një vej për artë. Mirë, vetëm se në skulpturë shpeshere paracitja është shumë ma direkte. Në kuptimin e thaj, për shembul, nëse i shohim lapidarët, përmendorët, pastaj këto edhe i përgjigjen edhe konteksteve të ndryshme politike. Për shembu kemi përmendore të një konteksti politik që përfaqëson edhe një ideologi politike, edhe pastaj në një përmbytje të saj dhe në një rikëthim të një diçkaje ose në një ndërtim të një diçkaje tre. Qa du të them, për shembu, i kemi përmendoret e kohës e komunizmit, me të cilat edhe jemi rritë një pjesë e shëshërisë kosovare, të cilat e përfaqësojnë edhe një ideologi caktume. Qa du të them e të? Skulptor, i artisti, dhe më thonë, përveç e bërë një skulptur, a i e ndërton edhe një narrativ, e ndërton edhe një shprehje të identitare. E ta shë qa du të them, sa është rëzik që një skulptor tjetë indikum edhe me frymën e ideologjisë politika, ose aparacet këtu rëzik? Po, ajo është e vërtet që apë thude, po, natyrisht që është një rëzik, për sëpari duhet të ndajen, eksiston në që quët skulpturë monumentale, apo skulpturë publike, e cilë fatkesisht gjithmonë është përdorë, ndër njerë për të mirë, po shumë të një rasteve për të keqë, nëmen të ideologjive të ndryshme. Fillimisht është përdorë për shanë nga kishë, nëse mujë me marë. Mu për ato edhe kemi dhejnë shekullin në nëmdhejt pëthujësit të gjitha përmendore që kemi. Jo vetëm pikturën, por të marën vetëm për artin e publik, i kemi kryesisht me përmbajtjet biblike, të biblis. Pra, duke fillu prej prej Mojsiut, Davidit, Michelangelo, që ndër skulpturat më të mira, ato përmbajtën apo bazën e ka pas nga Biblia, pra i ka përdorë kisha, për që ato dhe i ka paguje. Ma vonë kemi ndërshekuj kemi edhe personalitetet të ndryshme, shtatore të ndryshme, jarëzakunisht nivellit shumë të naltë, ta që i kështu artistik, por të cilat kanë paraqit heroj të ndryshëm të mbretërive, kryesishti. Sepse api aty në jënë pagu. Dhe deri të realizmi socialist, ku me thonë dajtë aty është totalisht edhe është bastardu nëse mujë me thonë, apo hiperbolizu individi apo dëshmori. Në fakt në atë periud është hiperbola është qënësumë. Hiperbola është zakonishtë madhe. Po, me starojmë që kemi edhe parasa edhe artin fashist, i cili gjithashtu ka një vlerë, është zakonishtë madhe si artë. Mirë, po si përmbajtje e ka jarëzakonisht të dopët, të pritin, nuk... Të realizmi socialist është interesant që e ka qenë totalisht në gjërosën me ideologi dhe kemi një hiperbolizim jarëzakonisht madhë. Pra, këto e në matë e përsa i përket artit publik. Po, edhe mas luftët e ne, kemi pak hiperbolizim. A është kjo si rezultat që në një farfur me në ndjek që e farmenësie? Për një arsi që dashtë, tash edhe luftra zakonisht quajnë ka idealizimi i... Ka hiperbolët.
ka idealizimi dhe hiperbolizimi I patriotizmit, që na quajmë kanë edhe patriotizëm folklorik kështu. Mirë, po ajo ka qenë shumë real. Mu për ato kemi, derisa në Shqipëri, Shqipëri, para lufte, kemi pas një zhdukje apo një irritim jashtëzakonisht të aty në përmendorëve që janë bërë gjatë realizmit socialist, në vërtet pas lufte, pikërisht që realizëm socialist është importuar në sheshet tona në Kosovë, duke çfarë heroj dhe dëshmorë të ndryshëm. Pra atë na është shumë interesante që është bërë. Pra dhe nësa në Shqipëni është largu, atërë në Kosovë është importu. Mu për ato edhe kemi një numër të madhë të përmendoreve, cilat të thëmë drejten, tash unë e bësej që nuk do t'im bjetojnë kohës, disa për të në janë largu, që kanë qenë me dopta, mirë po një numër I tyre I madhë mbetet që të diskutohet për to, sepse kemi pas rastet. Çka flasin këtu përmendore konkretisht për shoqërinë kosovare sot? Ato deshta të thëmpi, dhe ka qenë një eufori kështu, ka qenë një eufori. Kur një përmendore, një dëshmore apo heroj ngritet për hir të kontributit që e ka dhënë për vendin. Dhe kur në momentin kur ti ato e bën pa ndonjë koncept, kupton? Dhe e bën dopt, atëherë në vend se ti me e ngritë atë rëvo për kundra zi, e ke ofendu. Dhe natërështë që gjeneratë arshme nuk mundët me I pranu këto ofendime. Sepse, si do që të ndodhë, këtan, lufta urë që kësë ka me mbetë për luftrave ma sublime që kemi pas një historinë tonë. E tash, ajo luftë duhet me u përcjellë edhe me shtatore të kohës, ta që I kështu, në linë. Dhe nuk gëzën për shumë një shtatorët do të me paracit një hero, I cili më dërtet ka dhonat shumë për vendin e vetë. Adem Jashari nuk ka shtatorë në Prishtinë endë. Mirë po, kur do që të ketë, presupozimi e më prej tash është se ajo do tjetë një shtatorë e një e hiperbolizume, në bazë të mendësis aktualet cilën tash në jemi. Për shembul, si pas jush, nëse do të vendosej një shtaturë e tjilë, qëfare do të duhej ishte ajo? Qëka do të duhej përfaqësonte? Thëmë drejten të rasti I familjes Jashari është një temë e cila është aqë monumentale kështu. Që mu më vjen ketë se kam ujtë mas shumë të ndështë atë të realizohat për nëmbesë në një filmi. Sëpësa është një temë, jashtë dakë një shfremzuse. Qa është e hiperbolizimit? Për një heroj aqtë madhë, unë e mendoj që duhet dhe është puna ma mirë që nuk u bo në Prishtinë, thamë drejtë dhe eritash. Dhe unë është përsej që ajë konkurs kur delë ndër një ditë, atëherë ajë dhëtë delë në... Po thundi puna ma mirë që nuk u bo dhe eritash për shkak që bjene euforia dhe delë diçka... Bjene euforia edhe delë diçka që më dëvërtet një heroj cilët kanë me e pranu edhe gjeneratat e arshme, jo vetëm që kjetë gjenerat Orë për mu është jeshtë zakonisht e... A mund themi se këto qka jënë bo dhe rritash jënë për ne, për këtë gjenerat, jo për të ardhmet, nuk I flasin, qka I fletësot një skulptur, një shtatore, një triut, ose një triut më të 20-30 vjetë? Jo, fatkecisht, prej presidentit Rëgova, dirit të gjitha këto shtatore, gjitha gotë jënë për me u diskutu. Po sa që është për me u diskutu nga gjenerata arshme, të më drejten. Sepse ka qenë një eufori, na dim aty mas lufte, problemin matë madhin, për shana kemi pas, kërën këmë qenë galeri, kemi pas ashtu qyturin e beteja sheshe. Ku bili ka pas edhe rafje, bësa edhe gjak dhe erdje, për kur cili dëshmor, cili eroj duhet me I këtu, duke mos marë për asyjë se qëfar vje për artit është ajo. Pra, dhe më thonë, ka qenë një eufori. Ka pas një protagonizëm. Po, ka pas, të thëmë drejten, ka pas probleme jarëzë kundishtë të mdoha, mu më kujtohet atër në kur të ishin me e bo një kompleks, apo ma mjerë me thonë, një kompozicion të skulpturave, të dëshmorve dhe rojve duke fillu preja dëm jasharit, në kompleksin, në këtë hapsirën e universitetit. Bili u dhënu dhe gurfemeli atër. Unua aty edhe grupë femelë, nga personalitetet një oftëna.
di që unë atërë si drejtori galerisë kom pas probleme, e arzekuntin shtë më dha pra me i bindë, që nuk është mirë, edhe, herojt apo militant që kanë luftu me pushk me i përzi në një apsin që është një përzitarë, se me gjitha ato, aty ka nevoj, është ta për një tjetër koncept, për profesorët, studentët që kanë dhonë jetën, po jo të përzien edhe dëshmorët e të pushkës, ta që i kështu, edhe rojtë cilë të kanë vdek me pushtë të ndorë, t'i kemi në mrena apsirës universitarë. Ne edhe sot shohim një artë që është i përket renesansës, edhe i cilin a fletë sëtë. Po, që anë vërteta, ma këtë se renesansën është, përden se, qyre tash, na kemi shumë shtatorë, kemi shumë përmendore që jënë punu në Evropë, po ato jënë punu para 200 vjetë. Ne nuk jemi asë para 200 vjetë, se nuk është në e nivel, më qenë se atërë kanë pas një formë të naturalizmit. Ta shë kemi diçka tjetër, është diçka një kopje realizmit socialist, e cila është importu, edhe që në gjuhë në tonë skulptorve, thëtë aty i kanë marrë, ka shumë skulptura, ku është marrë trupi, i një heroj partizani atje në Shqipëri, edhe vi që është ndru koka, edhe ka metë me atë uniform, me atë kompozicion. Me ato përmasa. Me ato përmasat njëta atje. Se, ajo më ndej, ka fillu më hyjë në formë, një farë shartimi që rëdhë. Një farë shartimi, po. Që me të ndrejt, i ofendon kështu. I ofendon, unë e di, këmë qenë kundër zaje pra azitit në atë kohë, kur është, dhe më thonë... Kundër shtatorës që është vendosë. Po, këmë qenë, jo kundër, po, kundër asaj shtatorë, kundër asaj se, për mu për shanëllë ka qenë... Në kuptimin artistike keni fjallën, ta qartësoj. Jo, edhe konceptual. Po. Dhe më thonë, përmbajtësor. Pse? Të gjithë bashkë, aty është, të gjithë bashkë luftetarët që kanë qenë, të Zahir Bajazitit, ndërta, edhe ma i ofërti, komandant Remi, po, dhe më thonë, ka, personalisht, kom bisedu me to, ka thonë që aj ka qenë një pioner i UÇK-s. Pra, Zahir Bajaziti, në atë kohë, kur kërkush nuk ka guxu, me ja këthuj pushkën, servis, aj ka dalë, me një mantil, me një revolet në mshefton, i ka kryja to atentate që ka ka ndodhë, edhe pra pështrinë atë kafenet e Podijeves, mas një ora, a dy ore, duke me se ditë kërkur se qka ka bo. Shep, të më thonë, prej një pionieri, na këmi këthy, apo shtatorja ka këthy në një ushtar ordinar të regull të UÇK-s. Sepse Zahir Bajaziti nuk ma atë mandë që ka pas automatikë ndorë. Shanë ka qenë gueril, është kretë diçka tjetërë. Nuk ma atë mandë që e ka pasë në gjemperin e vetë, apo në setërin e vetë shajnë e UÇK-s, sepse në atë konë nuk kanë gudzu me i qiti. Pra, aty është ajo ofendimi konceptual që është bo për shamën një heroj. Në modë që në një farforme nuk e përfarëson edhe një realitet. Nuk e përfarëson, e unë e di këtu ka qenë komandant Remi, këna bisedu për këtu gjana, William ka luta këj mundësi ti me nga bo një verzion, unë e kumbohet verzion edhe ka pëlqy shumë të ndrejten. Pra, kemi të bajme një komandanti cili ka qenë shumë i logikë, edhe i ka thonë nuk më pëlqen më automatikë ndorë. Sëpse nuk ka qenë që ashtuje. Pra, që ka bojmë na? Tu mundu me hiperbolizu, në dëvërtet, po jo ofendojme. Oshë një una për i rase, ka shumë rase tjera. Komandant Kumanova në Prizren, oshë që Sharako që shrinë. Fati është që kemi bo presion të heroj Edmund Hoxha në Unik, fati ato e eken. Do më thonë, kemi bo bukur depresione, po më kuptonë, si nga ana profesionale, që nuk është mirë sepse jo ofendojnë. Jo ofendojnë dhe është mërë tanë. Shtatorët, sidomos këto që ajen politike, publike, kanë edhe kontestimin e tyre. Një pjesë i pranën, një pjesë i pranën. Një situatët caktune në prodohët, i heqë ato. Një situatët e ri vjen i rivendosë. Qëka është kë, që shpjegohet kë fenomen? Po, të thamë një sanë tash, unë prapë thashtë që ajo është tje gjuhës pa morë. Po, edhe po du me thamë për shambull, nëse për juve është vendosë një shtatorë, ta marrim shtatorën e Femi Aganit,
në para fakultetit filologjik. Edhe po supozojmë se në një kontekst aktuar, në një situatë aktuar ajo hiqet me aty. Cila është ndjesia edhe e juaj? Po, se e dim që në komunizm kishe shku me një fajsi për këtë. Mas pare janë politike, më të thamë drejtë, çdo shtatore që i bëhet, na përshojmë edhe këtu që ndoshta ceremonia ma madhe që i bëhet për një shtatore është kur bëhet promovimi. Andaj, kur kush morë nuk qanë kokën për mirë mbatja, do të ketë aty bërloga, nuk do të ketë bërloga. Më pasaj aty zësht marrin rolin në kësë. Zësht e marrin që për thuti rolin, do me thonë, na nuk kemi ndë një koncept si duhet të mirë mbajem ato, pra që janë ma politike. Nuk janë vishtë të na, gjithë do kumë është. Do me thonë, të arti, të quim, quët arti i angazhum, apo? Oshtë i angazhum. Oshtë i angazhum pikrish që duhet me qenë pak me hiperbolizur, nëse mujë me thoni. Nuk është art publik, quët arti publik tash është diçka tjetër, kur nuk është i angazhum. Po kjojnë ma tepër në artin e angazhum. Pra, ashtu që shënë vendosë politikisht, ato një ditë mund të hiqen edhe politikisht. Sëpse, vjen një gjenerat tjetër, thëtë, pashanere, na nuk e dojmë që shtu zahirë pa jazitin, së s'ka qenë që ashtu. Rase klatan të kemi edhe këtu në Kosovë dhe në Shqipëri, për shambull, kur ne shlirohemi, ka shtatore që hiqen, që janë të kose... Ajo ka qenë ideologjike, të u që kjo është tjetër, sëpse ka qenë luft për qlirim. Po, du më thonë edhe këtu, du më thonë njën heqë shtatore të ndryshme, busteve në për shkolla që kanë qenë, në për sheshe publike, du më ndryshimi e një kontekst i korë. Po, kemi edhe raste kur jënë hekë edhe prapjëm këthy. Po. Po, njërë ceremoniari, pëtin, varsisht. Pa e zakonisht është bënë Evropë kështu. Ta shë kemi shumë interesant këtë rastin e në Amerikë, për shumë, pëtin. Kemi me qinda vjetë që kam jetë një shtatore që aty. E gjitha personaliteteve, cilë tash komuniteti Amerikanë o Afrikanë, më këtën, ata i konsideron të arsi janë mjeqë, sëpse ata pas kanë pas lidhje me sklavërinë. Pra, them drejten, ato e në qashti ma tepër të situatave të ndryshme historike, por aja nuk e ofendon as pak autorin. Aja autorin nuk e... Sëpse, nuk jënë kontributet vet autorit që i kanë qita ato, dikush i ka përësit, me një kodë caktume, më kuptan, dhe tash aja nuk hiqet për shkak të anës, ta që i kështu, artistike. Por hiqet për shkak të anës, qka dione? Politike, ideologjike. Politike, ideologjike, situatave të ndryshme. Ne, do me thonë, mas shumë të njënën prej fakteve që kemi pas, kur kemi bisedu për këto kishat e manastiret ortodokse këtu në Kosovë, një fakt më të mirë në kemi pas që në Gjakovë, për shumë, kemi pas një vepër të shkëlqyshme të artit, një artisti dëlinarit, artisti sloven, skulptore shkëllqyshe, që aje në atë kohë i kështë dhonë, që i përmendore a vlaznin bashkën, pra bashkëtesës, ato që ka sot bashkësia ndërkumtare mundohet me e bo, edhe që sistemi... Me një amin tjetër që është multietnicitet. Multietnicitet. E tash, a dhe këshin e rëzu serbet në atë kohët Miloševiqit, atë përmendore edhe në vandësaj e këshin vendos një kishë. Edhe këshim thonë, që qka është tjekja? E të thonë drejten, e, është një vepër shkëllqyshme, ka qenë një vepër shkëllqyshme dolinarit. Pa më varsisht që ka qenë e një kontekst, shtu me, ndoshta me ideologi, që une nuk bashkëtesën, nuk e quvin ideologi me të thonë drejt, po ka qeshtë e shkëllqyshme, dhe në vëndësaj e vendosë diçka tjetër. Që ajo, të thonë drejt as pak, nuk e ofendon artistin. Pra më varët prej kontestit. Sa ndikon një skulptur, një shtatore në identitetin e një shoqënie? Të ndrejtë ndikon shumë. Arti publik, tash për e marë si art publik. Po. Jashtë zakonisht ndikon shumë. Rastin e fundit e kemi të... Sepse kur ngritet me një qëllim të arsyshëm. Nëse ka të bëj me identitetin e një populli, kuptan, atër në ndikimi është jashtë zakonisht i ma. Kemi rast në historinë e artit, mu përqato edhe ngritin ato, me kryu një identitet, apo? Me tregu diçka në lidhje me shtetin,
në lidhje me historinë, në lidhje me çka dëjone. Me kulturën e asaj shoqërie. Kulturën, çka dëjone. Kupton? Por rastin e fundit e kemi për shembull te e kemi te Shkupi. Është jashtëzakonisht një projekt interesant, jashtëzakonisht një projekt ambicioz. Ku flitet se janë harxhuar mbi 200 milion dollar, 200 milion euro, vetëm për me mujt me kriju identitetin, ta quajmë përmes skulpturës apo identitetin skulptoror, kur ti ki me e pa një muze të hapun, mbrenda qytetit Shkupit, e cila të regon prejardin e Maqedonëve, apo ma mirë me thonë, Maqedonisë si popull. Lidhja e Maqedonëve të sodit me Maqedoninë antike. Me Maqedoninë antike. Pra, ajo ka qenë një ide e zakon. Fatkecisht, ka shumë vepra dopta aty, sepse e në bo shpetë. Mirë po si koncept për kryimin e identitetit, atë sa da kësaj ditë e mirë të shembul në pro. Sepse nëse do me pyti për nga je Maqedonin, apo qëfar prej ardhe ki, apo qëfar identiteti ki, a i s'ka nevoj me thonë asë një fjallë, vishë të të më rëkqyri që tojë. Aty ki profesora universiteti. Me që thëtë është ona tjetër që e kontestan? Jo, ata e kontestojnë për një arsuj tjetër, sepse, të më thonë, është duke u kryu një identitet në njërë pak ma artificiale. Në artistat gjithë e kontestojnë për shkak të shumë veprave që janë dopta aty. Por të amarin, gjitha ato përmendore që i ka bo ai skulptori një jashtëzakonisht Serafimovski, i cili ka qenë për skulptore më të mirë në Maqedoni, që ka prej ardhe shqiptare, se mu vetëm ka thonë, këmë pas të kemë ta Serafimovski, ato janë pak kontestushme, ato janë vebrat pak kontestushme. Ka do tjera, aty Aleksandri Madhe, që ka dihune do gjanat cilat nuk plenë, ose Aleksejev, që është ai kretori Akademisë Shkencave, është një prej guri, ajo është një shkëllqyshme, një punim. Ose kompozicioni i ingjinerve të që edhe arkitektve që i kanë kryu qytetin e Shkupit, që është mu buzë vardarit, edhe është një kompozicion i shkëllqyshme, pa në vërstisht kushtot o që ka thot. Kishim këtu në Kosovë një format të tijil të ndërtimit të një identiteti normalisht që ishte shovenist gjatë viteve të nëdhejta që ndikuhej shumë prej politikës e Miloševiqit. Ka qenë një periudhë, dhe më thënë, ku figurat politike, historike e akademike, sërbe, vendoses shënë gjithandej në për hapsirën e Kosovës. Po, është të vërtet, për një arsye që skulptura publike ka një komunikim, jashtëzakonisht madhë me publikun, pra krijon një formë të identitetit. E tash, Serbia i ka shfrytzu, kemi pas edhe në dosit e Obradovicin edhe këtë bilim, sa di unë ka qenë edhe një goshi, ka qenë të biblioteka, pas taj kemi pas edhe një numër tjetër të vukë, këtë, si thojnë, vukë, Vuk Karadzhiqin e kemi pasë, së pon kujtojtë. Dhe natërështë deri këto të fundit që e kemi, në Mitrovic që është ngritë. Cërë dhe zarë. E që është fatë këtësishtë, po është përmendurja ma madhe që e kemi në Kosovë. Pra, e kam nga volumin, nga për masë. Po, për ka madhësia. Për nga madhësia. Masa. Dhe që natërështë, ajo shprejt drejt për zreti një pretendim territorial, apo ma mirë me tonë, shovenist. Pra, ajo është një artë kështu i cili nuk bënd të krahasohet ma ato të Maqedonisë. Jo, nuk e krahasohet të më thashtë që ka dhe formë të tijlë. Po, është tjetër, pra, me të regu që është një artë kështu, jashtëzakonisht shovendinës, jashtëzakonisht tendencioz, sepse ta marim një përmendore, Adem Jashari, së mundet me qenë tendencioz, sepse e është reale, sepse e më të vërdet është liu me gjithë familjen. Edhe që është vendosë me një kontest. Êshtë para se gjithasht edhe humane. Êshtë edhe, po, nuk për e rezikon dikon tjetër. A për shanë kënë Mitrovici, është për pikrisht, sepse bënë edhe me dorë. Êshtë kërcnusi, nëse të mojë me thonë. Pra, këto vepra të artit publik për dorën, por të në rasti konkret në Kosovë, për shanë, nuk kemi mujtë me kriju atë identitet për mes monumenteve.
ndetash. Edhen. Që edhe ta marrim. As kemi dashur, as kemi ditë. A dyja të bashkë. Unë mendoj që më tepër nuk kemi ditë. Pavarësisht që unë shpesh kom bisedu me këta udhëhecitan politik që neve na duhet ta krijojmë një identitet sfarë shtetënor, domethënë. Ku duhet ta kesh patjetër një monument lirisë. Domethënë, duhet ta kesh një monument pavarësisë. Mirë, po, gjitha këto gjana për ta është dukë shumë e pakuptushme, dhe me këpse na duhet. Rëndimi i tyre në atë kohë nuk ka qenë i pjekun që duhet me kriju identitetin së paku shtetënor, ose krijimin e muzeve të ndryshme që kanë bëjë, shan muzeu i paqës apo i luftës. Që këto pastaj do të shëndroheshin në një diplomaci kulturore. Ne valo ai trekon që vllaznin bashkimin e Kameci si monument i më i madh i këtu në Kosovë. Po edhe që na përfaqëson ende, domethënë. Ende që na përfaqëson kuptimin vizual, aq ajo që shihet. Kuptimin vizual, ashtu që shihet. Po. Pra, duke mos kriju diçka të re, po më tepër janë orientuar, domethënë, te theksimi i individëve, dëshmorëve ose heroive përmes shtynë shtatore, me të drejtë, cilat në konceptin e shtetë ndërtimit gati kur gjonë në këtë rigojnë. A i bone ti 10 shtatore, a i bone 100 shtatore, e këtë njëjtje. Njëjtje këtë rëgu që dikush ka dhejrë gjak për këtë vend. Pra, gjitha ato shreshe, luftët e shesheve që ne në atë kom kujtohet si dritare galerijë, dhe isha nuk kanë fort më rëndësi individ, sa është më rëndësi koncepti i shtetë formimit. Mirë po, ja që ishte ofërimet. Nëse dikush i huaj që nuk e njeh Kosovën, as në aspektin edhe kulturor, sidomos, çka do të ishte diçka që na përfaqëson e Kosovës, edhe që do të mund t'ja prezantonin, do t'i thënë që kjo është një farë lloj, një lloj kushtimisht them një lloj ADN-je e identitetit tonë. Fatkesish për ato bisedova, për ato nuk e kemi. Në më dhënë shpesh kur vinë këtu, vinë shpesh të ambasadat që i kemi këtu, vinë delegacionet të ndryshme, edhe kur bisedojmë për këtu pyti, thëtë mërdlaj u thuse, vishë pas këtë luftun këtë vënë. Pra, deri tash nuk kemi shumë shtatorët, herojve, dëshmorëve, shumë për cilve mëritojen me i pas, shtatorët, por natyrisht në nivelli tjetër, artistik, dhe natyrisht që kemi një mungesë jashtëzakonisht të madhe të intelektualve kosovarë, cilët kanë dhënë një kontribut të veçantë edhe për lirinë e këtij vendi, por nuk kemi pothuajse asnjë. Dhe mua për ato jepet përshtypja thuse se ky vend vetë ka luftuar, e nuk ka pas njerëz që janë marrë me pendë, cilët kanë kontribuar në këtë lirinë e Kosovës. Kur pata bisedu me juve më herët, më keni thonë që një identitet që përfaqëson në një farë forme dhe thelbin e kulturës kosovare, shqiptare të Kosovës, është gruaja e Hasit, që është ajo aty. Po. Ose që është gjithandej që në këtë pjesë. Po, tash... Qëka përfaqëson kjo konkretisht? Po, të thëmë njësan, natërërështë që kemi, kështu nëse mu i me thonim, njona për i pjesëve të identitetit ton kumptar që është, sepse unë tash përflasim për identitetin kumptar. Identitetit shtetënor është diçka tjetër, apo? Po. Po, natërërështë që identitetit shtetënor është edhe në atë pjesë të kumptarës. Sepse kombë pa shtet nuk ka. Shteti është i cili e kryon kombini. Apo ma mirë me thonë e promovën kombin. Sepse ka mekanizmat e veta. Pra, njona për i pjezët e identitetit, përveç gjuhës e kulturës e qka dione, gjuhës e letërsis e këto që janë jarë zakonisht transishme, është edhe trashëgimia kulturore. Në gjitha fushat, pavarësisht të fjalla për letërsi, është fjalla për film, është fjalla për etnografi, është fjalla për gastronomi, është fjalla për prodhim,
po, se edhe prodhimi, pra, hinë në atë pjesë të identitetit kombëtar, si që ka çikolladën ta marrën Svicra. Një pjesë e saj është edhe etnografia. Apo, në më thonë, te trashëgimia kulturore kemi shumë gjana, apo kemi shumë objekte, të cilat dikush tjetër nuk i ka, popi tjerë nuk i kanë. Nuk pëhite këto, të këto që i kemi të kohës e neolitit, sepse ato nuk kanë lidhje me kombin. Po te etnografia drejt për zërit i kemi, për shana, kemi Hasianin, e cila si mas shumë antropologëve botënor. Është i vetmi identitet, apo, e kostumografi që ato e bojmë, është i veçant i Kosovës. Në më thonë, edhe përveshje tjera të etnografisë tonë mund të përzijen me popuj tjerë të Balkanit. Por, Asianja është... është diçka originale. është diçka originale që nuk e ka asë një popull në botë. Cilat janë specifikat përveç veshjes që e karakterizojnë Asianë? Po tash, si mas se antropologës Gjene Trenjek, e cila ka dhonë një kod gjatë, nuk e di tash a është të dhonë si në Universitetin e Kalifornisë, cila ka jetu me vitet tana në zëmë atje, apo në hasë nëse mojë në thonë. Ajo thotë se janë jashtëzakonisht interesante dhe shumë njërë inteligente, e bartjes e ujit, që i kanë përdur asianet me ato burët që i qesin këtu, sepse të ato gra që i kanë pas edhe fim dogel, i kanë lënë mundësi me qitën shpin këtu, pra ka qenë ngarkume, për thrisën trionët, nëse më i me qënë. E që të poj për tjerë, të poj për tjerë, bartja ujë, zakonisht është bënë në kokë, me dy durë këmbat, sa që është të poj për Afrikan, apo të poj për Evropian që është qitën shpinë, burët jenë qitën shpinë. Po dhe të shumë poj për Balkanit. Pra, përveç asejanës etnografike, që i ka atë brezoren këtu nëse mujë, beloren që i thojnë këta, ku jenë qitë dy burët këtu, bili sa dhe kësaj dite, egzistojnë gurët veçantë, ku jenë bush ato burë, ku jenë ullë ato edhe i kanë lidhë burët këtu. Pra, për të burimi, edhe thmine kanë pasë mrapa, edhe thëtë nga ana, po intelektuale, thëtë është një gjetje shumë interesante, dhe mu për ato kanë një peshtë veçantë në etnografinë botënorë. Mirë, e unë punë qërë një frimëzumë për e sa e me të ndërë. Po, përveç thajnë, ju jeni marë shumë se jemi ka fundi, po du me diskutuar këtë me juve. Jeni marë shumë edhe me trajtimin e fenomeneve të kishave dhe manastireve ortodokse, që tani, kohëve të fundit, viteve të fundit, i referomi si manastiret ortodokse serbe. A është të drejt kërë referim që i bojmë? Jo, mas pare, duhet me pas qartë që... Se jemi të identiteti, do më thonë. Asë një objekti religionit nuk ndatë në baza komtarë. Së më të ushë që kërë manastirë ortodokse është i serbe, ose i grekve, ose shqiptarve, mund është me nda, një qështë mund është me nda një gjami, me thonë, kjo është shqiptarve musliman, kjo është bosnjakve, kjo tjetra është turqve, apo e tjetra arabe. Ajo është një objekt religionit, me thonë, krejtë ku shëndin vetën musliman mundët më shku në gjami, ambarësisht cilës e të një përketje, dhe e nuk i ndalohati. Të rasti jonë është bo qëllimisht, për qashtë nacionalizmit, për qashtë të politizimit. Pra, në gjithmonë, këta që i na marrë me këtë punë, nuk i kemi thonë kisha ortodokse serbe, po i kemi thonë kisha ortodokse. A kemi ronë këtë gratëske në tash? Po, në basë këtune ekspertve që une i kompytë, historian me qenë, se nuk jam historian, une kompytë dhe i kom thonë, si është e mundën që ti përdorim këtë fjallë, sepse është një formë në bjemnit, kisha serbe, pja qëtë në bjemnit. Me veçanë? Po, veçanë, apo më jam njërë për e përcaktoni, e kujt është. Po. Na është e vërtet që, ata më kanë thonë që është ma tepër një lëshim që është bon në atë kohë i imponushëm nga përkëthimi. Se përsërët i thojnë ashtu. Dhe është një vërtet që ata ashtu i thojnë, se përska cërkëva.
Mirë po të na, është bërë një lëshim në atë kohë, cilë fatkecisht e kanë pranu edhe ndërkomtarë. Dë me thoni në nënshalantës. Ma të e përka qenë në nënshalantës. Për këthim bërë falë, prej Sërbishës në Shqipë edhe kam i të ashtë. Sepse na kemi pas edhe profesor Partizan Shupjergën, profesor i Fakultetit Ekonomik, e cili ka qenë me konfesion, ka qenë ortodoksi. Njërë di që e kumpa, kur kemi shku një delegacion në UNESCO, kina pa marrë në vetë, s'pa ku t'i tërgoj atyne se duke i quit na kisha serbe, apo vorezat serbe, ku në cilën na i kemi në Prishtinë në rast konkret, ku aty ka pas, na i kemi quit vorezat krishtere, sepse ka pas edhe shqiptar katolik, edhe shqiptar edhe serb. Pra dhe vorezat nuk mund është imi da në bazë të etnive, ku i bazë në bazë religionit i ndanë. Aktualisht problemi manastireve ortodoksë në Kosovë, është problem politik, edhe është në pjesën e këti dialogut Kosovë-Sërbi. Si pas jurë si artist edhe së një njëri që jeni marë me këtë fenomen, me këtë trajtim në tyne, si të duhej klasa politike, se këtu kemi të bëjmë me punë konkrete, si të duhej cilëj edhe si shëshni, si do të duhej cilëshim ne me këto manastire, se spaku në që nga marsi, 17-18 marsi viti 2004, në një farforme edhe Serbia, edhe vendet të ndryshme që kundërshtojnë pavarësinë e Kosovës, na kam paraqitë si armiqësor në raport me këto objektet kultit. Po, t'ju thëmë drejtën, ato ngjarjet e marsit na kanë paraqitë si armiqësor, sepse ngjarjet kanë qenë tilla, kanë qenë jashtëzakonisht mirë të inskenume, dihet që kanë qenë nga ana e Serbisë, dihet që ka qenë boshti ortodoks aty i përzim. Fatmirësisht, Kombet e Bashkuara kanë pas informacione që mund diçka e tillë të ndodhë. Megjithatë, dëmi është bërë. Dëmi është bërë. Është një dëm i jashtëzakonisht i madh, sepse, të drejtën, edhe ashtu, bashkësia ndërkombëtare, pa mirë me thonë, pos një numër i madh i shteteve, hapsirën kulturore të Kosovës e konsiderohen vetëm si hapsirë ortodokset mesjetës. E tash, për këto manastire, që me drejtë konsiderohen për shkak të disa manastireve që i kemi, që na duhet në burëmi me to, sepse në hapsinën tonë territoriale, dhe as pak në kosht më rëndësi, kush është pronarit të në? Ato i përkasin mozaikut të pasur kulturore të Kosovës, në gjeneratat të arshme, do të shfrytëzojnë spaku për turizm kulturor, është obligimi çdo gjenerate që trashëgimin kulturor ta ruaj dhe ta mirëmbajë në mënyrë që ta trashëgojë të gjenerata tjetër. Apo di me transmetu na rëndësinë e këtyne objekteve kulturore? Problemi është që ne deri tash nuk kemi gjetë njërë për me, përveç që ti rëndërtimi që kemi bo, me të në drejtë, po dhe rëndërtim ka qenë kryesisht të disa manastire të reja, sëse gjatë ngjarjeve të marsit 17-18, asnjë prej manastireve të rëndësishme, cilat neve në qasaj pasigurie i ka pranuar UNESCO në listë, për kunder, edhe neve s'na kanë pyet as pak, sepse kanë qenë projekte serbe. Pra, puna parë që ka duhet bëhet, duhet i kushtojmë rëndësi, sepse ende së dhe kësaj ditë nuk kemi bëhet ndonjë monografi të trashëgimisë tonë kulturore. Asnjë s'kemi. Pra Sumë Serbin, e cila i ka vetëm katër monografi për deri para disa vite, se tash në këtë kohë të fundit, vetëm për manastirin e Deçanit. Na s'kemi asnjë për krejt trashëgimin. Pra duhet punohet në atë... Kjo flet për interesin tonë, rrëth tyre. Interesin tonë që nuk po e promovojmë në atë njërë. Natyrisht që kemi shti shumë para për me i rujtë, edhe si Kosovë, ditë që presidenti rrëgova 7 milion euro ka panda, kur ka qenë problemi i kësaj mledhjes donacione në UNESCO në 2005 që e kemi pasë, aty Kosova ka dhënë shumë. Ato institucionet tona, unë mendoj që e kanë njësë mirë, e kanë njësë shumë mirë, me qenë se kemi një Ministrë të Kulturës cili është shumë në gjare me këto, ne kemi ligjin të rashëgjëmisë, i cili është ligjë cilë ne nuk e kemi përpullu, e ka përpullu ekspertët e Këshillit Evropës, dhe aja që ka duhet me këtë temë
puna e parë është që është të mos bisedohet më në vjen se sa ti më mbyllën. S'kem çka të japim më tepër përmes ligjit për trashëgimi kulturore. Asni manastiri, asni religioni, sepse edhe në Serbi kanë më pak se sa që kanë Kosovë. Pra, nuk mendoj që duhet bisedohet më për këtë punë, sepse është mbyllën me atë ligj. Ndërkombëtarisht është pranuar ligji për trashëgimin kulturor dhe ajo është pjesë e gjithë mozaikut kulturor të Kosovës, kemi çka aty. Duke mos hyrë kush është pronar. Pronari i xhamive është çka duhen bashkësia islame. Pronari i manastirëve është sinodi serb, na nuk kemi andaj. Unë kuptoj, na ato i pranojmë. E i kemi pranuar me ligj. Një shoqëni, qysh dohet me u mësu, ose a mund të mësohet, se si duhet cilët me kulturën e vetë? Po, sigurisht që duhet, fa tjetër, ato janë metodologjit të veçanta që prej fëmijive në shkollë të lorë. Përshkak se njona prej anëve promovimi që pa, është i tyre, zakonisht të në Kosovë, na shpesh herë i marim e shohim ekskurzionet e nxënësve që i qojnë për Shqipëri në përvendet dërshme, po shumë pak kone për Kosovë që bëhen. Po, ato do është ta me thonë, është, spari është në shkollë fillore, jenë metodologjit veçanta ku flitet për vlerat e identitetit. Pra, për kujt, thmija si thmi, edhe dënë me ditë kone ka nan, edhe kone ka bab, kush është gjyshi, e kush është gjyshe. Pra, në kuadrët familjes. Dhe naturisht, aty tash fillon metodologjia tjetër, që ka të bëj, që ka është të përbashkët, këtan, jashtë familjes, më thonë që është kultura, cilët a i përketje. Dhe naturisht që ka format të ndryshme, të promovimit, një e ke këtë anën, ta marim e spjegimit gojor, e ke të spjegimit praktik për mes filme atjeta, edhe të spjegimit praktik kur ti qënë edhe i shion ato monumente kulturore, ose institucione cilat ne i quajmë spitale të ngritjes shpirtnore. Që është galeria, muzeet e ndryshme, që ka di une. Njërë që në mban mendje dhe në vlerësimin e tyre, që ai ta ndinë si pjesë dë vetën, pra përveç familjes që e ka, ashtu që ndinë familjen, gjyshin, babën, nonën, ta ndinë edhe trashëgimin e vetë kulturore, historike, letrare, filmore, që ka di une. Mirë, profesore, kemi qenë bashkë për rrëthë një orë në këtë ambjent të këndshëm. Faleminderit që ishe në këtë bashkë bisedim. Faleminderit edhe për prezencën e juaj. Faleminderit që keni ardhur, shpresoj të shihemi prapë. Faleminderit shumë. Shikoj, nderuar, ishim me akademik Luan Mulliqin, skulptor, një nga skulptorët e parë të gjeneratës të parë skulptorëve në Kosovë. Faleminderit.